Dashur miq, është kuaj që të realizojmë dhe intervistën me tëftuarin e radhës, me mua në studio, Flamur Sallahu, drejtor ekzekutiv organizatës për mbrojtjen e ambientit Kaqa. Flamur, mirëmëngjes dhe mirësirë në studion tonë. Mirëmëngjesim, si u gjeta. Flamur, fillimisht të nisim pak sa më shumë njihemi dhe me organizatën Kaqa dhe rreth aktiviteteve që ju i zhvilloni. Po, organizata për mbrojtjen e ambientit Kaqa ka filluar punën në 10 të vitit 2022. Pse personalisht, si ambientalist, si aktivist, kam filluar punën që shumë herët. Ta është jemi dhe për një të organizatës edhe kemi zhvillu aktivitetet ndryshme, pastrimit, kemi marrë pjesë në gritin e zërët kundër hitë centraleve në Lumën Lepenc, kemi pas e si natyrë, kampingje, metri, ka të qenë një farë, bote ma shumë në një farë masivizimi në natyrë, jetë në natyrë, edhe rëndësisë që ka ambjente për të gjithë, që dhe mos për të rritë. Përmendet dhe kampingun, si u realizua, si shkoj? Po, mirë, do të me falendru komunën e Ferizajt, e cila ka mbështetë këtë kamping në morë të jezesit. Kemi pas pikë takimin të vendit qëtës u katër morënit, është një vend i veçant dhe i vetëmi në butë, ku kemi bashkimin e tre lumejve, tri rrida dhe lumit, cilat ka lëshme për ditë ndryshme, dhe ka qenë një vend i veçant edhe një farë aktivitetit paksa historik, paksa ambiental, me trit e komunës e Ferizajt, edhe ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, po qa që mirë qësa që edhe mbron një rashi, e përjetu më dhe atë shiu natyrë. Kështë edhe më e bukura që një farëforme dhe të mësome se si t'ja dalim edhe në kushtet të tila, të mbjetojme. Po, natyre i kohetat mira, dhe është në gjatë kohës djelit, është mirë, pra gjatë kohës shiet është shumë mirë, apëse t'i në të kemi pas shumë mira mbrojtën të ujit, dhe nuk ka pas dhe më tonë e farta loshe, në esen, tritë kanë kajlo mirë, kjo është mirënësi, edhe shumë mitë atyre kanë qenë për herë parë, në që është një aktivitet shumë i mirë, edhe këtë qatë shumë që kanë kallon mirë, sa që dojnë prapë me organizu të tarë më në kampinjë tjeda, mënyrë që me qëndru sa më shumë natyrë, sa është një eksperiencë fantastike. Po, kishtë të interesuar? Ka posë interesuar, mirë ka posë interesuar, se dhe mos të rritë komunës Ferizajt, edhe bashkërështë që shpeshujme edhe i moshët, etësëm edhe kam puam gjatë aset atërë dë dyteve që kanë qenë. Po cilat janë regullat kur njerëzit nisen për në një camping? Qëfar duhet të kenë? Po, fillim e shtë duhet të kenë një tindë, gjoja parë, pas taj vjenë ushqimi për dë dytë, o ujë për dë dytë, edhe vjeshje për dë dytë, për nëzatë edhe përftavtë, për shkak se kemi dy klima ndryshme gjatë ditës dhe gjatë notës, edhe që do të në posë këtijës, pas të kemi në jetëm sleeping bag, është në gjuhë anglezë tost fitjes, më nësë mundë në më rukëty, edhe këto janë do me tonë paka shumë si bazikët, është vërësisht njëzve, kemi edhe atë shtrujen që me bëjtë pak më bëtë, pashtë këtë gjonë shkujnë pak ekstra. Po më nësë është ushqimi, në të asfitis, rruba edhe ujtë pishëm, ose edhe lëngje, përshkak nëvojës trupit për lëngje, gjatë 24 ure, ose më shumë varësisht së rrimë atë. Po këse a rrate, sa keni qëndruar në jambing? Kemi qëndruar dy dytë. Dy dytë, kemi bo një ejtje bashkarisht, të pika këndohet Suareka me Ferizajn, pika Malore, edhe kemi këtyr, kemi qëndruar në kamping, kemi kriju të indat, kemi vendus, edhe pastaj nësërmën më nëgjes, kemi njësë prafë për Ferizajn. Shë thatë se kishte edhe të interesuar që të rishtë mërën pjesë në kamping, do të organizoni së shpejti? Po, kamping është gjithë në mërën të shka e mirë,
Faktikisht ne kemë pauzu për shkak se ka qenë shumë vop të ditë, edhe si se di molet tona nuk është varësisht po ne po flasim për frizaj, nuk ka shumë rrjedhë burime të ujit, edhe kemi vendosur që ma vonë në vend të ndryshme jashtë frizajt, pika ku ka burime të ujit ma ofër, në që dikush që nuk ka ujë, me shku me u furnizu. Bëse që do të me, ka me pas shumë frikë, po tashti do të me mendu se ku, edhe do të me mendu se që fa dikë, përshkak se ne kemi punëtu në faktikisht, që të jemi angazhuar, edhe do të me pas se kur jemi më të lirë, një që me organizu. Po tash qojnë, do të ketë, bëse që do të ketë gjatë mëjtë kërëk, do të ketë të një camping. Apo, cilat janë të mira që një camping i sjell njeri ju dhe pse sugjeroni njerëzve që të marrin pjesë dhe të bëjnë camping? Campingu, po vetë qëndrimi në natyrë është një eksperiencë shumë e mirë. Edhe campingu është larg luvrit, larg jetës përditshme, cilat ballafaqohemi në qytet, ne si njerëz të qytetit. Njerëz që jetojnë në qytet, me zhurmë e veturave, me zhurmë e kafeterive, me zhurmë e njerëzve, edhe qëndrimi natyrë është në gjithësi shpirtërore, në gjithësi mentale, edhe e kemi farë terapie, ndoshta me tonë nështë 2-3 ditë, e farë terapie, larkë qytetit, larkë zhurmës, edhe psikologikisht, shpirtërisht, njërinit, masjet, më mirë. Organizoni aktivitetet të ndryshme, po sa po gjeni për krahje për të realizu këto aktivitete, Flamur? Për krahje është shumë me ollët, dhe i të ashtë kemi bashkëpunimin apo bështetin në vestë komunës Ferizajt, ne faktikisht po aplikujem gjatë gjithë kohës, ne për tiret hapra, për nuk po gjeni për krahje, o nuk di asyën, se ka njëherë dhe nuk pojtë në jopë në asyët pëse dhe refuzion të projekte, po prapë se prapë ne nuk mundem më ndollë me organizu gjonat mira për britin ambientit, për natyren, për masivizimin njëzve natyre, për shak se erdhë një jonë është aty natyren, mollet tona, mbjesht tona, edhe ne nuk të ndollë me për shak se mbrojtja e ambientit ka shumë punë, është nevoj shumë e modhe në Kosovë, vetëm Ferizaj për në Kosovë. Kemi mbeturina që të ka, kemi njështë që dojnë në Plebiknyqe, edhe hudë mbeturina. Kemi mungis të vedisimit qytetarë, vedisimit si fillojmë si fëmi dhe i të rriton. Kemi mungis vedisimit, kemi mungis menaxhimit duhur, dhe mbrojtja ambientit ka shumë mundësi, ka shumë hapësirë ku ne mundemi me punu. Ne mundemi, jo vetëm ne si organizata jonë, po edhe këto të tjera që të mirën me mbrojtjen e ambientit, duhem në përkrahë nëse rast se institucionet tona nuk arrin nuk kanë kapacitete me i menaxhu mbeturinat, atëra do të më në mbështetë në organizata jo qeveritare, në mënyrë që me mbrojtë ambient nëse bëgjeta, kjo është ka e kemi lurë të unë, natyra jonë, oksigeni jonë, atë në posë shumë kujdisë. Orë në fakt e kështë gjatë muajt mars kam qenë në një ishull në ishullit Kanaria, edhe ka qenë një farë edukimi, fakt e kështë për mua, për shakë se aty kom posë më të mbrojtëra me legjë, prej UNESCO-s edhe prej Bashkimit Evropian, edhe kom posë se so largë jemi, nuk ka mbeturina, nuk ka shkatër natyrës, nuk ka kurrë tjetër veç mbrojtje, po është edhe një farë emancipimi, një farë edukimi, që në ashtë ta për neve është një ardhë me gozgja lartë, për shkak se ne, sa po jemi shiru si popull, kemi shtetin tonë, edhe ka da dole po shohim, tashti me legalizimin e vizat, po njësë ka ndohet më herët, edhe të bëse që ka ndohet do të me filluaj e vedija qëtëtore me mbrojt
molet tona, me bëjt bjesht tona, po edhe institucionet duhet me të bëjt vetën, me bëjt sa më shumë natyren, në mënyrë që gjithë me pos një mënagje më të mirë. Më thotë, nuk po kujdesemi atë sa duhet për mjedisin tonë. Po, si da është mëra më mire vedisimit? Mëra më mire... Vedisimin. Që këta është, unë është atje për dy jove dhe ishte një farë shkollë për mu. Dhe vedisimi fillon prej fëmijët, dhe të rritu që ta shëta më herët, në dhe të më sëpore me eduku fëmi tonë, në për shkolla, në më sëpore dhe të me eduku në për shpia, dhe më sërnej ata më rrit me qatë frimën e edukotës, për pësë edukotës qytetore, dhe të edukotë ambientale, dhe nëse gjatët e reja rritën, në qatë mentalitet, ne kemi posë në tarën matë mirë. Për shkak se këto gjërota që janë gjërota e vjetë, gjërota e mesme, mo pa vrejmë që nuk ka fërë ndryshimi, por nëse vjedojmë prej bazës, prej edukimit fëmijëve, atëra e ardhmja është më mirë, por momentin nuk është të bëjmë në esenc që me thonë, po ne të aplikojmë projekte tona dhe kemi punu shumë edhe në edukimin e fëmijët dhe ta shohim, duhet me mërë pak ekspert. Jashtë me në tregu se qysh është. Dalë ka dalë, se kemi në organizatën tunë, kemi edhe ekspert ndërkombëtar, kemi antarë të shteteve ndryshme, në mënyrë që me në hapëru ata neve, ata farë shambet, se qysh ka kaluna për të fozat tranzicionit që për në vendi jonë. Si të kryojmë një mjedis të shëndetshëm? Do në marim dhe nga sa të kjo shqëlimi jënë edhe i programi që të të sensibilizojmë edhe të lishkuësit të japëm këshila? Është e fështirë. Është e fështirë. E para, ne kemë probleme politike, kemi probleme si njërës për shaktin otë politike, kemi probleme edhe si njës menagjim në përmënaj vëdesim. Shamë në lozën ku jetojon, vitin 2008-2009 është vendosër po të vese gjitha hapë një shpurt. Edhe mas një vitë e dy, njësë kanë fillu me dëmtu. Asë jepë që kanë fillu me dëmtu nuk dihet, po fillu me dëmtu, dhe sot kemë problem blogën tonë, për shak se është vesh një kontener atë, dy, dhe mënazimë bitë një nuk është si duhet. Dhe më rëzën, ne po e shkatërojmë vetë për shkatërojmë. Faktori njeri? Faktori njeri. Tu e kemë disa pomjet pastrimit lëmejve, ne e shqojmë edhe fëmijët këto që po pastrojnë, e kemi protestat, e kemi problemin në jetës centrale, e kemi problemin në barlogët, kemi gjatë shumë probleme sa që nuk dim prej ku mja fillu, po prap mërë që është mëngisa investime, mëngisa e vedisimit institucione rrëth mbëtës të ambjantit, rrëth mjedisit përgjësi, kur në jetujmë. Ne do të me shiku edhe mas pari edhe sa mbjetën të rënë, do gratër në përgjëtete, sa i kushtu me rëndësi apsirave dhe gjelbruve, sa kështu më rënsim krimit porqeve, ne do të mëndohet mas pori këto, sa po investojnë. Flamur, që se një të atë për i kënë shumë shpejtë edhe të intervjisa son, për fund, nëse kam betu t'i shka që t'na thuash? Për fund, edukohëni dhe uruani ambientin të unë, për shak se aty nga të jetuim në. Flamur, më falenderoj shumë, që gjithë e kote ishëm zafirë në programin e mëngjesit. Ju dëshirojmë edhe punë të mbarë juve edhe organizatës Kaqa. Soj që në një nga kampiqet e radhës, jemi edhe unë prezente. Falem dhe jetë shumë, jemi së orë të kërdush.